Unë si ministër I mbrojtjes do të baj I dalje për shtyp normalisht sepse ka ndodhur një ngjarje pa precedent në Big Brother ditën e sotme që ka arrestuar një anë konkurrent I ri që kishte bërë pislluqe qysh e thënë se punë të veta, po që kjo se thashë njerëzit qysh ka hy në rinës a I kur ka qenë I dënum, ku I ka sytë policia për që faj ka policia e fratë, policia dhe mërë në me Big Brother me këta nëjse, këtë një edhe me qëra lafi ke Big Brother I baj thiri ati ledionit mos të strasi ma kur ba të hyrjen je për yje që I thëtë ma mirë të thëtë për yje se në fund fundit ylli qa është ylli në fund fundit I si qa është djeli që kena ne jas me kotë në kotë si është ngrof edhe ngrof e keqet ngrof vetëm ditën qa kës ka leverdi se natën që është ngrof e të robi pa djel këshu që të pyja a më mirë është ma e vlefshme se për shemë të pyli ngrof ditën natën kur dush mjeftoni spat ose I më tërsek e ne ja përveç plus përveç ngrofës tjere për dorë më të bashkë në mobilje drasa, gjana këshu që du apo jo e së bashkë këshu që ledion të baj sire këshil më tepër ma mirë thuj pyje se sa yje dhe me thanë se s'ke që do yllja largë e pravë dhe që ti bashkë ti frysh atje ku sa shuk kurse pyllin e ken shkon e vizitan e pret e ban e shet këshu që për menimin tim ledion nga sot e tutje thriti pyje falim njerë